ka ndalë në treg frutat e egzotike të prodhuara në Divjak. Ato shiten me çmim shumë të levertisshëm nga 15 deri në 20 euro për kilogram. Kërkesa është disa herë më e lartë se sa prodhimi, tregon Irakli Shkoza, i cili është i pari në vendin tonë që ka nisur prodhimin eksperimental të frutave me origjin nga vendet me klim tropikale. Në qoftë se të flasim për frutin e pasionit, kur e fillom në para 4 vjetës, nuk e njihte njëri, ose e njihnin shumë pak. Ndërsa tashti, është produkti që ne jemi futur pak më shumë, ashtu dhe jemi futur dhe në market, tashti ne nuk e se prodhojmë shumë, por aq sa prodhojmë, ne nuk përballojmë kërkesat. Që do të thotë, në qoftë se para 3 vjetësh nuk kishim treg për të shitur asnjë kile, tashti ne prodhojmë një kontingjente, por kërkesat janë shumë më të mëdha, sepse tashi e njohin. Për kush janë blerësit e frutave egzotike të Divjakës? Shumë lokalet mira e njohin të produkte, sepse ata kanë punojnë, specialisht kuzhinjer ose administratorët e lokaleve, që kanë qenë emigrant, janë takuar, janë ndeshur me këto fruta, me këto këshu, ja din vlerën, ja din rëndësin, si që janë dragon fruti, fruti pasionit, guava, lemongras edhe kulturat tjera. Dhe, çuditërisht, edhe vetë ne nuk e prisnim, por rezultati është shumë pozitiv. Këto fruta dhe perime kërkohen nga tregu dhe përshtaten me kushtet klimaterike të Divjakës dhe gjithë ulëtërsirës perëndimore. Dragon fruti është një kaktus që rritet në përvendet e Amerikës Latine, në Azinë Jugërlindore, si edhe frutat e tjerë tropikal. Është një mundësi shumë e mirë tashti që disa nga këto fruta garanti që prodhohen në Shqipëri. Natyrisht me disa ndryshime teknologjike. Për shembull, nëse në Afrikë ose në Amerikën Latine kultivohen fushë hapur, këtu duhen diçka mbrojtje, sera apo gjysmë sera, dhe kjo është gjë me shumë interes për fermerët tonë.